Ragbir në mes të radniqke të nishit të Sërbis dhe Tiranës, masat e sigurisë ishen të mëdha për rreth stadiumit, për gjithçka kaloi pa incidente. Sportistët thonë se u tregua kultura e këtij sporti, i cili ngelet ndër të vetmit, ku politika përfshihet rall. Tirana humbi 38-0 kundër Mikoqireve. Sportistët shqiptar ngelen të kënaqur. Me antlojës tonë, zorëm shumë se qarë prisim dhe në të vërtet. Mikpritja ka qenë shumë e madhe nga ekipi i Nishit. Përfaqësuesit e klubit serb thanë se u zhvillua një ndeshje e mirë dhe miqësia do të vazhdojë edhe në garat e tjera të ligës ballkanike. Ndeshja u konsiderua rrezikut të lartë, por kishte edhe masa parandaluese dhe jemi të lumtur që përkundër pjesëmarrjes së njerëzve nuk ndodhi asnjë incident. Si në çdo ndeshje të këtij niveli, biletat u shitën me karta të identitetit, për kësaj radhe nuk pati as parulla kundër e as incidente. Idrosiferi, TV Klan Beograd.